Mirë mbrëma, mirë se erdhët në Shqip. Do të flasim për politikë. Është e njëjta më politike e javës, por me sa duket tani ka ndryshuar dhe mënyra e bërit politikë. Për këtë do të flasim sot me zotin Baradyr Reso nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Ermal Peçi në studio. Mirë se erdhëm, të tre. Mirë se gjetëm. Thash ka ndryshuar mënyra, sepse tani ka filluar me kështu, që i bunë sot? Të muse ishin, okay. Gazlocia, si nuk ishte fiksa, ata po t'ishte gazlocia, po ishte si tip të muse, bënte vetëm pjesën e imazhit. Po ata filluan të kolliten, Berisha edhe... Po sepse ata që endezën e kishin ma afër, përsa ko nuk reaguan që deputetet e tjerë, duhet që nuk ishte gazlocia. Unë e kam provuar gazin locia, shu që nuk të le që ti të rish aty edhe... Të kalosh shpejt e shpejt. Zotire, sa si u dukë sot? Më duket që se buket, me gjithë se s'ka filluar dimri të mamë në Shqipëri, edhe nuk është aq ftohtë, po duket ato nga që s'mundin të mbledhë njerëz jashtë, kanë gjetë këtë zgjidhje tash duket, me që dhe parlamentin e shikojnë një qikë më shumë njerëzit, kanë gjetë këtë zgjidhje për bërë luftën politike. Me gjithë se ato akuzojnë, është që akuzojnë për një luft politike majorancën për faktin se ato po e bëjnë këte me qëllim që të shkatrojnë opozitën. Por opozita me sam duhet mua me këto veprime që po bënë, ajo po shkatrojnë më shumë vetën se sa dëmet që i sjellë majoranca opozitës nga veprimet që bënë ajo. Nuk e disë si e kanë menduar për të rrugë zgjidhje. Më duket me vërtete e çuditshme. Nuk mund të shpjegoj, të them sincerisht, nuk mund të shpjegoj një gjë të tillë. Jo, është pak deja vu në një farë mënyre, diçka që është kaluar. Unë ula sot po bëja tregimin e ditës, edhe po tregoja për një vajzë, nuk e di nëse keni dëgjuar, për Edith Shkrelin, që në datën 7 nëntorë, u votua si gjukatëse në gjukatën e New Yorkut. Është e para shqiptaro-amerikane. Një vajzë që iku nga shkodra në vitin 1997 për shkak të 97-ës me familjen. Një familje që e donë të Shqiprin dhe ndërtoj Shqiprin. Vajzë e tyre, ja doli të bëhet jo vetëm krenari për familjen, po dhe për Shqiprin, sot që flasim. Dhe ndërsa ne po mërëshim një shkrim për editin, këtu plasi prapë. Një 97 komike në fakt, jo tragjike. Dhe këtë tash me vete, ka ndryshuar aq shumë sa nuk ka më kthim pas. Jo vetëm aq, Zerodina, po unë nuk kuptoj se të njëjta çfaqje bën ditë më parë, të njëjta çfaqje vazhdojnë të bëjnë përsëri. Pse njësoj që se Ermali po e ndjek sa herë këtë live-in? Njësoj që kishte një ndryshim sot në një detaj? Shko, në qoftë se ne shikojmë që zhvillimet apo mënyra se si po vepron opozita, ja këtu kemi dhe pamit që na ndihmon regjia, ne shikojmë të njëjtën panoramë. Karriget kthyra përmbys, deputet të Partisë Socialiste që kanë marrë karriget e tyre dhe janë ulur, deputet të opozitës që rinë në këmbë, në anën tjetër ke gardën dhe të vetëm gjetëm duket si koncert rocku sikur do këndoj tani. Po jo vetëm kaq, vetëm hyn deputetët e Partisë të opozitës apo të Partisë Demokratike hyn më shpejt se deputetët e Partisë Socialiste, të kthejnë karriget përmbys, parlamenti vazhdon prapë punën e vetë normalisht, nuk se ka ndryshuar gjë. Kryetaria parlamentit nuk duhet ta vazhdojë seancën, sepse kjo me të vërtetë është një gjë diskredituese, them unë. Për parlamentin shqiptar në parë, jo vetëm për shqiptarët që shikojnë, po dhe për gjithë nënkombëtarët që shikojnë kanalet të televizive shqiptare. Unë bë, bilem do qesha, do thoshe, këto u bën të manë si ato historit që kur ishin ato të vejlit, edhe unë e kam arrujnë që i bëjnë matë, kur që ishin historit e topë. Ty mi bardë, sepse si pak rastësin në momentin që një ditë më parë i Lirmeta vetën spa, në parlament del ty mi bardë, kjo është një pamje. Zoti Reso, një ditë më parë Ilir Meta ishte spak, ditën tjetër në parlament del Tymi Bardh. Po Tymi Bardh del kur arrihet një zakonisht kur zgjidhet papa del Tymi Bardh.
ty mi parë që do t'i dali i liri, do t'i dali, do t'i dali bukur shumë. Ata nuk e kanë menduar me këtë simbolikur e kanë ndezur, ata kanë dashë vetëm të vazhdojnë revolucionin, duhet të eskalojnë veprimet e tyre dhe në opozit, për me sa duket. Po, e pashë dhe ju sot kishit ripërsëritur një intervistë që kemi bërë së bashku me Rudinën, më duket një vjet më parë për historitë e Ilir Nefës. Edhe them, do të them, që një vit më parë neve kemi ngritur shqetësimin e dosjes Qezdia edhe të gjitha ty ne, do të them, se çfarë ishi bërë. U desh të kalot edhe një vit tjetër dhe tani sikur ajo ka hyrë me të vërtetë, po me një farë, po me një farë rrugë. Megjithse këto kanë gjetë një zgjidhje, thonë, sulme politike nga mazhoranca, për të justifikuar atë, se nuk kanë çfarë të thonë tjetër, dhe për të justifikuar atë dalje në 2 minuta që parametjes, kur e pyesin ato, për çfarë ju thirë, asgjë të re, thotë Ilir Meta, asgjë të re, ky është një sulm politik që bën mazhoranca për të mbuluar zullumet që bëhen. Por dhe zullumet e mazhoratës do të shikojmë neve. Të mbarojmë një herë me zullumet e... Me radhë, do me thënë, ndërkohë ishte e bukur, tymi aty ishte mjegull komplet sot. Po, gjithsesi ata nuk e mbyllën pa mbaruar punë, mbaruan, kaluan, që kishin për të kaluar? Po, ajo që du duhet të eksonë, Dina, është fakti që prej një jave, në SPAK bëri një vizitë zyrtare në Washington. Pa. Nuk ishte një vizitë që kaloi kollaj, në qoftë se ne shikojmë sot, gjatë kohës që opozita, apo të thoja opozita e rithemelimit, Zotit Berisha, apo dhe qëndrimet e Zotit Meta, krijonin mënyra eskalimi për të zhvendosur vëmendje nga vizita në SPAK, unë e kam ndjekur prej kohësh edhe mënyrën se si ka vepruar apo ka komunikuar ambasada amerikane këtu në Tiranë, ku ka publikuar çdo pothuajse njëherë në dy ditë ka publikuar foto të zyrtarëve të SPAK me përfaqësues. Për ta vënë theksin aty, që lajmi është këtu. Jo vetëm për ta vënë theksin aty, po për t'ju dhënë mesazh që ju bëni çfarë të doni, neve nuk na shpëtoni dot. Ky është, ju mund të gënjeni masën që mund t'ju besojnë apo njerëzit që juve ju kanë dhe borxhe dhe ju ndjekin nga pas. Por juve neve nuk na shpëtoni dot, jeni sitën tonë, ne dhe po i trajnojmë dhe po ju japim eksperiencën tonë më të vyer, mënyrën se si gjurmojnë dhe pasurinë. Po, ma do mendja, jo vetëm po i trajnojmë, po edhe po i mbështesim edhe po i mbrojmë, sepse duhet jetë shumë e vështirë. Po i japim dhe informacione ekstra. A, edhe informacione ekstra. Informacione këtu kene sheshit, po nuk ka qenë munges informacioni fakti që s'ka ndodhur deri tani, ka qenë munges guximi. Jo vetëm munges guximi, po ne duhet ta pranojmë që në 33 vite drejtësia ka pasur frikë nga politika. Nëse ne pranojmë këtë, atëherë më pas fillojmë të analizojmë që pse nuk janë dënuar këta. Nuk është se këtu nuk ka pasur ligje të forta. Këtu ka pasur ligje, ka pasur profesionistë. Se ja, Qezdia, ndalojmë pak që të mos flasim në përgjithësi. Zoti Reso na dëgjoni? Kam përshtypjen ka zërin, na dëgjoni. Po. Zoti Reso, që të mos flasim në përgjithësi, ndalojmë vetëm një moment tek Qezdia. Qezdia nuk është hera e parë, se Qezdia ka çuar në burg kastriot kastriot islamin jo, islamin jo jo, mos e andjeli Ismaila, ishte dhe unë atë kështë kanë majtë gjusë pra ndaj ka quar në fuk dhe ish drejtorit me qezi inkjerin qeki apo ekonomisë që ka qena inkjerin drejton dhe qezi në Shqipëri vetëm drejtuesi që u mor shqiptar më nërët veçan ministria ekonomisë të cilën e drejton dhe veti Lirmeta i tini ka shku ka për një vizit të veçan të pragë, zhdukja misterioze, asa me mirë me thënë, vdekja misterioze, e ishë ambasadori Pepsi, e ku tion, këto e në gjëra që janë të lidhura aqë kjarë, dhe aqë të dukshme, sa unë të në qikëse SPAK-u e ka vënuar për historika qëmë, basa ato duan ti përtetojnë me prova në të sigurta, në të sakra, apo dyqime të tyre. E pra, ka diçka, është kjo që pyesit njerëzit, kjo Qezdia nuk doli tani, ma di tani e dim të vdekur ne, këtë të mbyllur, ka marrë fund, u dënua dikush mbaroi. Dhe pyetja është që pse pikërisht tani thiret për Qezdia Ilir Meta? Pse s'ndodhte kjo kur
Adriatic Lala ishte krye prokuror apo Sollaku, Sollaku apo ku diun Merau. Zërdina në vijim të asaj që pa më përpare Ermali që ato tha kanë pas gjykatësit kanë pas frikë nga politika. Nuk është vërtet. Gjykatësit kanë bashkëpunuar me politika. Më duket edhe në emisionin e fundit që bëm e thash se si punon të skema. E mëroheshin gjykatë si duke dhënë para qeveritarëve, i mbronin qeveritarët gjykatë si duke paguar qeveritarët. Kjo ka qenë skema, a i rreth i ditësës që vazhdoj në Shqipëri. Po mirë, u pastrua Befas tani, u pastrua Befas? Ja, fare Befas jo, me ndozë Rëndina ka fillu, ka 6 vjetë që përse dohet për reformën në drejtësi, dhe tani ajo ka filluar të marë atë drejtimin e duhur. Tani ka filluar aktivitetin e saj konkret për mendimin tim. Në formë të plan. Në prekjen që i bëri sidomos kryeministit dhe i presidentit Berisha dhe familjes i, për cilin ato kishin edhe një vendim non grata nga më të rëndët që është bërë një drejtues i shtetit nga Shtetet e Bashkuara, si edhe veprimet e tjera për i njërëtër, i cili një duke pas edhe postin e presidentit për një parkohet, mori përsi për të shpëton të Shqiprin nga ajo qeveria cila po shkesh të shtetutën e gjera tjera për i tërkohet. Duke pas parasysh ato tonet e larta të metës ato kohë, kur fliste me këtë gjuhë dhe për këtë tema, dhe momenti kur e patë të hynte dhe dilte nga spaku, si ju dukë, zotë Reso? Zërëtina, a i dukë, është më thënë jo, që i kështë qenë më duket një natë më parë pa gjuhë të natër, po dhe të më thënë vetë, fëtyra, panë, në mënyrë dhe qanë fëtyra ti, të regonë dhe sa i ishte i dërmuar dhe ana psihike, psikologike. Pra ndaj, a i e ti, Zërëdina, këto janë ato gramat e fundit për ti shpëtuar drejtësis e dhe dënimin. Mësë ndajrë, a i nuk ka vetëm këtë qeshti, Zërëdina. A ti po të janë numërojsh ati një bëndu. A i doli në zëve me figurë dhe gjeti mënyrën nga marveshjet e gjykatësit dhe me prokurorët, gjeti atë mënyrën për të thënë që ajo idiot nuk ishte regullë. Nuk besoj se mund t'i kthehem pra pasaj video për shumot. Apo? Nuk ka nevoj t'i kthehem asaj, Zërëtina. Ka të tjera gjera aq konkrete dhe aq me dokumenta më të dhe provat të sakta sa nuk ka nevoj t'i kthehem asaj. Vetëm për Meton, zotë Reso? Vetëm për Meton? Vetëm për Meton apo edhe për Berishën? Me njëse ja, më falë, ndalëm edhe pak të meta. Ndalëm edhe pak të meta. Zërëtina, ja, vetëm një moment, zotë Reso, i lutem, zotë Reso, ndalëm vetëm pak të meta, se pyta dhe për... Ky është momenti në fakt që Ilir Meta paraqitet në dyrë të spakut. Duke në fytyrë që edhe pse më përparen, që ose ne shikonim përpara Rudina, kur dilin ose ju një në dyrë të spakut ishin të qeshu. Para disa vitesh dhe ne ngrinin pikpjotet, ore këta pse qeshin këta, si ka mundësi, shkojnë në proceset, shkojnë në dyrët e spakut, edhe qeshin, se nuk në asi vënd normal të Evropës apo të botës, kur ti shkon në dyrët e spakut, ke një farë përgjësia, apo në dyrët e prokurorisë, apo gjysorit, e ndjen atë ndjesin që ore përshkon për përbalesh me ligjin, dhe s'mund t'esh i gzuar, bileje i dhëruar, që pse m'kanë thritur. Por çështja tani e pjesën në Ilir Metën dhe diskutimi që bëhet për Ilir Metën, unë besoj që është e gjitha mbi mëkatet që mund të ketë Ilir Meta mbi supe. Nuk është çështja vetëm te hetimet, unë mendoj që fakti që SPAK vajti në Washington dhe mënyra se si po trajnohen prokurorët e SPAK, në qoftë se do të zbulosh politikanët shqiptarë që a kanë abuzuar, gjurmo pasuritë e tyre. Në qoftë se ti i gjurmon pasuritë e tyre, sepse... Me pak fjalë, atyre jo në dhënë të dhëna për pasuritë e politikanëve. Unë besoj që... Pasuritë e tyre, Zërëtina, janë evidente fare. Jo, evidente, po. Janë evidente, por duhet fakte se tani janë evidente. Dhe ne kemi ditë gjithë jetën, po qështë ashtë... Ku i kanë, është... Bileneve, kur ti kishe guxim dhe ti thoje, ti dhe dhe gjysh, dilje ti fajtori, dilje mashtrusi, ose dilje se kur ti po e shantazhoje. Duhen fakte dhe prokurorët e SPAK
po kanë marë, ka profilin e tyre për të jetuar deri në detaj, kanë në shkëmbyrë eksperienca me ekspertët për të marë dhe për të dokumentuar me fakte, se me fjalë mund të themi dhe ne, po pa fakte të edhin në gjyqë dhe pasaj dalim dhe ma shtruc, dalim dhe të shantazhushëm. Jo, sepse vërtet kjo është pytja, në Amerikë, qëfar kanë marë më shumë se sa dinin dhe rritani në... Escobar ka thënë, para disa muaj shta ne i kemi materialet s'po vjen as kushti marë, kur ka qenë për vizim Tiran, kur e kam pyet gazetarët, Escobar ka folur hapur, si që kanë Amerikanët që vijin balë për balë, po i përballove mirë, po si përballove të rëzuan toka, ta se nuk e se mirë shumë. Shumë që në këtë pjesë e Escobare ka thënë që ajde bini materialet, ne i kemi gati për shdo njëri për këtyre si i kam shirë, si nuk i kam shirë pasurit. Pa. Ambasada Amerikane në Shqipëri ka pasur dhe ka një ekip vëzhgusisht që i ndjek, i kam ndjekur, i ndjek dhe do t'i ndjeki të gjithë për primtaritë e korrupsionit që bëjnë qeveritarët shqiptarë, që bëjnë oligarkët shqiptarë në bashkëpunim me qeveritarët, kështu që këtu është fakti tani që të filloj radha e dënimit të këtyre njerëzve që kanë bërë këto dëme të madhe shtetit shqiptarë. Do fillojnë dhe me radhë të gjithë kanë për çkuar Zorodina. Do mbaroj Berisha dhe Meta, do fillojnë të tjerët nga dy krahët politik. E kam thënë dhe do ta them gjithnjë. Hajdutët në Shqipëri janë nga të dy anët. Edhe binën konkurrojnë kush janë më të zotët, të krahët majtë apo të krahët djallë. Vërtet, askush në Shqipëri nuk e ka vënë në dyshim këto 30 vjetë që politikanët shqiptarë vidhnin, ishin aty për të vjedhur. Ajo që ne kemi vënë në dyshim është, a do ndëshkohen se vjedhin, apo lumë kush vodhi. Tani, kjo është akoma një pyetje që nuk ka marë përgjigje. Tani, po i shojmë që ju në dalin. Zorodina, mu më duket se ndëshkimi ka filluar. Ka filluar. Ashtu, si zoti Reso mendoj dhe unë, po është dhe ajo që diskutojmë shpesher bashkë rutina, që spaku nuk është mën kontrolin e politikës shqiptare dhe askush nuk e di çfarë do t'ju vi nga lartë. Dhe në momentin që ata nuk e din se çfarë do të vi nga lartë, ata janë tërë të atakushëm, janë tërë që kanë frikë dhe ruen se çfarë do ndodhi me dhe, po të shikosh dhe vetë kryeministri i Shqipërisë, zoti Rama, që ka më shumë informacion, duke qenë se është dhe kryeministër, në shprehjet e tij apo në fjalimet e veta ka thënë që do të përballeni dhe mos hajdeni trokistin tek unë. Çka tregon që jo më nuk kemi fuqi ta ndalojmë, po çptojmë dhe veten se nuk e diet kjo punë më tani. Mati ai pati dhe atë se thirrje që kush ka ikur iku, tani ju të tjerë. Po, ju që ngjelët. Në datë shprehën domethënë ishte. Jo, kishte një mesazh aty, po nuk e di, nuk ishte. Jo, se u interpretua si bëni mirë të ikni. Kam përshtypjen që jo. I tha që Ameta që iku, po ju të tjerë që ngjelët. Jo, nuk ishte për Ameta ai mesazhi. Kam përshtypjen që jo. Ishte për ndonjë që iku e pa që s'kishte kuvent edhe u kthye. E kishte më goditje më të lartë. Un kam mendimin që dhe Edi Rama nuk i di të gjitha. Jo, nuk i di se duket me spak tani as ai si di më. Tani as pak unë nuk i di. Varet nga gjithë. Prandaj të gjithë me si. Edhe për spak është vetëm fillimi. Duhet mendojmë që gjithë këto lëvizje gjeopolitike që po ndodhin në lufta në rajon, duket që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë në Shqipëri të jetë një vend zonë të pastër dhe stabilitet. Hajdutët nuk krijojnë kur stabilitet, kjo dihet. Hajdutët si nuk krijojnë stabilitet edhe në momentin që goditen shpërndajnë, se ata bashkë. Po ata bashkë nuk i bën kauza, ata bashkë i bën vetëm sensi për të vjedhur. Në fakt në momentin që goditen e nuk ka largohen, kështu që është natyra e ajdutit s'ka moral. Për shembull, po të krahasosh momentin që Nana shkoi në burg, okay, janë vite të tjera, shqiptarët atëherë edhe rinin në rrugëve për politikën, tani nuk e bëjnë më, po gjithsesi kur Nana ishte në burg, njerëzit rriheshin për Nanon, domethënë gra, burra që dilnin pafund. Ku del njëri tani të kërkoj? Atire, ajo gruaja nga Berati, pse u zu nanma me Ilirmetën, e pa ujrim, tha jo, e pa buk. Kështu që në këtë pjesë... Gjithësi njerëzit besonin që nano kishte kaos. Kjo ishte. Ka të bëj shumë, në momentin kur shikojnë që... Tani duket pa kaos. Edhe kur e pranojnë që është Rama pas, prap nuk i bëhet dhënë, thotë, mirë se parat e ti morë. Spak nuk e se po bën akuza politikë. Spak ty të tregon
që ti ke vjetur. Tani, në anën tjetër, Zoti Berisha përdor fjallën regjim. Në anën tjetër janë 17 kula. Ka regjim që lejon 17 kula ndërton? Ja, ti pyesim qytetarët. Ka regjim që ty të letë të shtosh bizneset? Se unë kam pa regjime që ty të letë të shtosh pasuri, të jetosh jetë luksi, të jetosh në vila, të ndash pasurit me ortakët, ti kesh pasurit në emrat të tjerë. Vetëm politikanët shqiptar e bëjnë këtë gjë dhe më pas dhe kura marrin ton regjimi. Dhe më pas ton regjimi. Kurse s'pak ty po tregon me fakte, me prova që këtu, këta persona që kanë vjedhur se regjimi, po regjimi nuk t'jep dhe leje të ndihmoj ty që ndërtosh një kull tjetër. Ndërtosh edhe kullën më të madhe ti mes Tiranës. Kështu që këto çështje domethënë për te narrativës pak ju ka dalë gjithve nga kontroli duarve. Dhe tani duan ta mbajnë sa ta mbajnë që të jenë faktor dhe për t'i thënë ndërkombëtarve që ne jemi akoma faktor destabiliteti ose faktor negociatash me ju, kështu që ju duhet vini tek ne. Por momentin që nuk është momentin që tani ndërkombëtarët, se prandaj kanë investuar se ndërkombëtarët bëjnë goditje me mira ditë larg, nuk ta bëjnë goditje sot për nesër. Ata investojnë gre mekanizma i strukturuar. Po, zotë Resa. Po, duhet të pasur një gjë e qartë. Po të vije të re. Në Shqipëri vazhdo ka pasur dhe vazhdon të ketë një bum ndërtimi. Pse? Është vetëm ja rrug e pastrimit të parave. Prandaj un them, edhe në këto momente, politikanët shqiptar të dy krave janë vazhdojnë të jenë të implikuar në korrupsion. Shumë dakord jam me ju, zotë Rosso. Shumë dakord jam me ju. Fakti që vazhdojnë në Tiranë të ndërtohen kulla. Siç ka bërë ai Jamarbri me ato kulla të çik më të vogla, po me 17 a 19 kulla ke Partizani, kështu. Kjo histori vazhdon. Un prandaj më vjen çudi. Më vjen çudi sinqerisht që edhe në këtë situatë, që spaku është bërë shumë më gjurmos, shumë më ndjekës i këtyre, prapë politikanët shqiptarë nuk heqin dorë nga ndërtimet, se si që thashë në fillim, ndërtimet janë ajo pjesë e ekonomisë ku mund të bëhet një pastrim shumë i shpejt edhe i madhi prapë. Zoti Reso, duke qenë se është inxhinier, di çfarë bëhet me situacionet, edhe mund na shpjegojë edhe më mirë. Kështu që prandaj ka bum. Mendoni domethënë një vend me gjithë këto para të rrugëve pista që hyn. Shumë pak janë dekt ekonomisë që të jenë riprovuese. Të gjithë sulen e ndërtimit, se sa aty arrin i fshehin shumë shpejt dhe të pastrojnë parat e mara në mënyra nga më të ndryshme, ka rrugë nga më të ndryshme. Më kësho e shpegurit. Zotë Reso, më në qovë se ne shikojmë, sepse qështja është tashmë i lirmeta është paraqitur në SPAK, në anën tjetër, a do të ketë një të kurri akoma më shumë të rithemelimit, apo të opozitës, apo të koalicionit bashkë fitojmë, si e shikoni vazhdimësin e tyre politikisht, do të thoja? Ndigja, unë atë e si me thënë shkatrimin përfundimtar të tyre, do të shikoja kur të shikoj Ilir Metën që të thënë që kjo punë mbaroj, do më thënë. Kur të shikoj Ilir Metën në burg, edhe kur të shikoj familjarët e Saliut, se për Saliut bjen keq sa është moshë madhe, ta pusë në burg, po kur të jenë ato në burg, mund të them që kjo punë edhe rithemelimi ka mbaruar, edhe opozita në mënyrë të veçantë, Partia Demokratike, nuk do gjej njerëz dhe forca për të rimbëkëmbur, për të hequr mendësitë e berishizmit, për të hequr idenë e liderit, të mësojnë dhe të njohin më mirë historinë e të skalurës shqiptare dhe historinë e PD-s, që nuk ka qenë asnjëherë as parti politike djathtë, por ka qenë një grupim politik partites vajdut. Kështu e gjykoj të më thënë, ta ardhmen e rrithën e linjit. Ama u deshën 30 vjetë, zotë Reso, kjo është duket pak një jetën e një kombi, po u deshën 30 vjetë që shqiptarët të mësojnë që ata që e morën vështetin mbas 90-ës për cilë demokracinë, në fakt ishin aty për të ndarë plaçkën, pasurin publike shqiptare. Që ditët e para së në rëdina këtë punë kanë bërë, vinin të huajt, neve kishim akoma
deg ose fabrika të cilët mund të veheshin në punë, në bashkëpunim, në joint venture me firma evropiane, pa largoheshin me njëherë se sa po vinin ata puna parë që kërkonin para kesh, të gjithë, pa përreshtim, ministra, i zëvëndës ministra, nuk dua t'i përmend me emra, se sa prej tyre i kam pas miq, e sa i kam pas ish studenta, edhe nuk dua më, sepse është më duket si bajate, pa them sinqerisht. Edhe këte e vërtetoj, qëfar kanë ato tani, të gjithë me vila, edhe është shumë e bukur ajo që përmendi edhe Demalia, njëri për atyre ministrave është e vërtet, ka një ashtu pjesë të vilës së ti me një frigorifer special që mahen verat, është shumë e vërtet. Po jo vetëm ai. Ku është gazetarve? Kush është? Po vetëm njëri e ka frigoriferin special? Ai do të tregua më budallaj që ka treguar për reklamua. Këta tjesë të regojnë pak. Ka përmëndur dhe më parë, po s'dua ta përmënd më. Shko, Rudina, ka dy raste në politikën shqiptare ku ndodhë. Bëri gabimin në familia Meta që tregoj vilën e vetë dhe i shoqëroj për 15 vite, i shoqëroj historia e vilës tyre me banjo për matëse e për këto. Dhe ky ministri tjetër ka bërë, ka treguar verën ky dhe ka shoqëruar. Gjithë kohë Banir Topi, të gjithë e dinin që s'kishte para, dërsa të regoj syzet. Thoshe ishte burinderë shumë, të rasim një. Këto janë një paj syzet, dhe që më shkoj mua me fizionomin tim. Jo, me fizionomin. Me rëndësin, ta. Me staturën ka qenë. Të janë syzet, dhe që sekund. Qyqyri që nuk ka qenë qepsi edhe për qera tjera. Me siguri për të gjitha, që kanë gjithë pasuri publike edhe private në vënd, kanë menduar që meritojnë. Jo, vërtet, është tani ne qeshim, por një për arsyeve që ky vënd në këto 30 dite është çbër, një për arsyeve që shqiptarët emigruan dhe të emigruesh, nuk do të thot me do e mos të tjetosh mirë, do me thonë, do të thot edhe të kalosh dramat, forta, këtë e ka bërë klasa politike shqiptare, e kriminalizuar. Unë, pa them sinqerisht, emigrimin e bërë në fillim e justifikoj. Njerëzit në atë gjendje ekonomike, në atë situatë që ishte në Shqipëri, që mendonin që këtë vënd nuk do të rregullohesh, nuk do të bësh kur, edhe justifikoj atë që bënë, që u larguan për gjetur një jetë për të mirë, por vazhdimi i mëtejshëm, në një kohë kur të resurset ishin brenda Shqipërisë, po fillon shkatërohen të gjitha, kur filloi në mënyrë galopante një diellje, të largimi njerëzve është faktor i politikeke të bërë nga politikanë tonë. Jo vetëm që kanë vjedhur, po kanë bërë një politikë pa vizion, një politikë dhe më thënë në dëm të interesave kombëtare në çfarë do lloj degët ekonomisë. Ore, po këto kanë arrit, kanë shqitin, ato, Berisha shqiti hidrocentralet, e tjera. Më pa, po këto janë, do më thërë, a i vesh për atë duhet futë në burg. Në fakt, që se shqipin zhvillimet politike, pas goditjes që u bën nga SPAK, zotit Berisha, pas vizitës që bëri SPAK në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne pam që dheri themelimi ti si ku po futuj. Deputeti i cili që ndronë të pranë zotit Berisha, që ne nuk se e kuptonin do të që pse do duhe një figur që ishte eren politik, do të thoja, se agron shëja që nuk ishte pasur poste ministrore gjatë qeverisës Berisha, dhe aji, po, s'kishte qenë në politik aktive, nuk ishte përfolur, u atashua pranë zotit Berisha, mbështeti Belin Këllicin fuqishëm zjedet e 14 maj, ku Belin Këllicin umbi me 60.000 votë o diferencë Mosgaboj, diçka t'il ka qenë, dhe sot, zotit Sheaj bëri prapa ktheu, duke u distancuar nga zotit Berisha. Pikpytet që lidhen me largimin e zotit Sheaj janë të shumta, por mund tjetë pjesa që zoti Sheaj ka parë që me këtë lëvizje, zoti Berisha nuk të ketë një të ardhme politike. Dhe a i s'kishte kohë, të mbiste kohë. Dhe a i nuk ishte kohë, mund tjetë pjesa tjetër
rutina që Zoti Sheaj mbase ka kuptuar më vonë atë që tjerët e kuptuan më shpejt që Zoti Berisha nuk ja ulinte partinë atyre dhe nuk u rikthye për t'ja u lënë partinë dhe këta të përfitonin nga karburanti politik na nga i Sarbatorit Sali Berishës i cili ka pas dhe ka një Sarbator të vetin me vota dhe duke qenë se kanë dhe ka qenë shtypen të gjithë e kanë kuptuar vetëm Sali Ani s'e ka kuptuar akoma. Po, nuk besoj se ka kuptuar, e ka kuptuar, po mendon që ai është i fundit më i kanë. Mendoj që një pjesë aty janë për shkak të borxheve që i kanë Zotit Berisha, sepse ne dim se si ka funksionuar politika në Shqipëri, ka qenë një politik në natyrë feudaliste. Unë të marë, të bëj, dhe ti do më shërbesh mua gjithë jetën. Dhe pjesa me madhe janë të detyruar të shërbejnë. Pikpyetjet ishin të lidhur me Agron Sheaj si figurë re. Për Sheajn mund t'i japë dhe unë një shpjegim suplementar. Nuk diskutohet unë për nga japa si diskutim që pse i ku. Sheaj nuk është nga të pa, mos i vetmi deputet që nga Sali Berisha nuk ka përfituar asnjë gjë. Ai erdhi si një biznesmen dhe u fut në Partinë Demokratike. Është një njeri i cili ka marrë vota më duket më tepër se çdo kandidat që ka pas Partia Demokratike në Tiranë. Është një njeri që shpesh herë hedh teza të drejta, bën kritika të drejta qeverisë. Do të thënë, është një njeri që ka disa bindje politike personale dhe që të vërteta që janë në interes të gjithë shqiptarëve. Pse duhet ai, kush po i rrin prapa Berishës? Berishës i rrin prapa ato që kanë detyrime nga Berisha. I rrin prapa ato që i kanë ngritur Berisha. Atyre që i ka pasuruar Berisha me ato mënyrat e veta, duke shkelur rregullat dhe ligjet e shtetit. Ato e ndjekin Berishën. Prandaj Sheaj që nga të parët që u largu për ti. Pastaj, atë Salianin, atë asë mos ma përmënd pare. A i të me thënë është, që të themu në shtu, është një komedian cirku, a i të bënë e të me thënë që faqje, kur u sulmu me 8 janar, ishte mbrojt si kresori i grupit të bashës e kompanit. Tani është bërë, që ka danë helë si më i malë i Sali Berishës. Këto janë bufona të politikës shqiptare. Bufona të politikës. Tani Sali Ani kam përshtypjen kur marroj kjo histori, do kapin në një emision të në televizion, se nuk pesoj, kam përshtypjen do qartësohet qik politika në basaj, do ndryshojnë shumë gjëra. Do ndryshojnë shumë gjëra. Sa të futet në njëri për këtyre brënda, politika do qëtësohet e gjitha. Dhe atëherë do t'i mëndja opozitës. Jo vedhë do qëtësohet, po do qëtësohet, se ka nevoj për qartësim, se sa për qëtësim. Po, se shu... Në vërtet, për qartësim, se për qëtësim... Do t'i për mirë Shqipëris, t'i fusi sa më shpejt ato që kam plan për t'i fusi. Mos i lejtë shu, të sorolate në rrugve. Po do t'i fusi me faqe këshu që të duha dhe kjo pone... Kryoj një farë destabilizim, së mund them, për një loj qëroditje kjo politike. Po vërtet, destabilizim, kanë kryuar, si me ndoni, është kryuar destabilizim, apo... Vetëm qëroditje politike, vetëm për mua qëroditje politike. Edhe turp, dhe me thënë, për prezentimin që bëjmë neve kashi vëndëve tjera europiane. Jo, nuk ka në i, besoj... Nuk i gjo njëri, thashe theme tona, jemi ajsh parëndësishëm neve në geopolitik. Qiko, e fëqinjët për të na diskredituar... Për shumë një, uaj pyët, qëfar për ndodhë, tha ty, thot, pse për ndodhë? Dhe ti shpjegon ati që njëri u që po e drejton atë është non grata. Êshtë ajo ideja të më thënë me që... Se po mësë ishe të qështë e që Zoti Berisha do t'ishe non grata, do kishe tjetër kontekst. Një vull. Për shtetë formime, ku di une, ja pun të këtyre se si janë, kanë dhe ato të këqijat e veta në opinionin ndërmëndarë. Edhe për faktin, ne po presim edhe, sikur po përshpejtojnë ato rishikimi i arritjeve tona nga komuniteti evropian, në një kohë ndodhin to. Do më thëmë bëjmë vëprimin e kunder. Shko, zotë i resëm, përsa kunder kontarë nuk i shkojnë fare dhe nuk i përgjigjen fare, është një biset e mbyllur paka shumë.
me këto që diskreditohesh. Më të kjo është të luftohesh kundra vendit tënë, kundra të ardhme së tënde. Unë këshu e gjëhoj. Zoti Reso, përsa konë dërkontarët dhe opozita aty që po bën këto lëvizje, nuk ka si der të apur nga faktorin dërkontarë, nuk ka për t'i dhe njëri rëndësi, sepse din që këto janë, thashe theme që ndodhin politikën shqiptare, din që janë reagime provinciale dhe atyre nuk këse ju thot gjë. Është ndryshe në momentin që po t'kishte hapje djerës faktorin ndërkombëtar, do kishte tjetër reagim, por në momentin që është njëti film, është njëti regjizor, janë aktorët ndryshojnë do njerë, po është njëti skenar që luhet prej nga 2013 deri sot, nuk pi më ujë asgjë. Nuk pi uj ashtu, po ti e pe deklarimin që bëri sore e ka sot, faqi parlamentit të kthehet në një vend pune normal. Mjafton kjo fjalë për të treguar domethënë atë përshtypjen që i krijon europianëve gjendja e parlamentit shqiptar. Mjafton kjo. Ju e gjykoj unë. Jo, kjo pamja bën jep efektin e vet, por në anën politike dhe në realitetin shqiptar, sepse nëse ne flasim sot zoti Reso, ne pyesim veten, si të shpyesim dhe qytetarët, çfarë arritën me këtë gjë? Se në fund, çfarë rezultati arritën? Partia Socialiste përsëri i voton ligjet e veta, mbyll punët e veta, kështu që në këtë pjesë çfarë arriti? Se kanë më shumë se një javë e ca që bën njëta skema, se nuk arrin asgjë. Erman, Partia Socialiste kot ka që insiston. Leti njëri në ato komisionet parlamentare, nëse nuk na gjenë që nga ato. Let me aty të kalojnë ditën, e të justifikojnë rogën që marim. Po, zotë i Reso, mbas e rëzhe kjo një strategji vetë që dhe pëse e ka zjedur që për të pasur pak zhurmë shu që ti kalojnë në nëheshtje ato që kam për miratuar. Se ja, budgeti kalojnë në nëheshtje, as gjës morën vesh qytetarët se qëfar fundesh, për qëfar sektorës do shkojnë, ku e strategia që ka zjedur qeveria të investojmë shumë lek, se regjimi, po më duket si që nga mbashta. Çdo parlament europian, diskutimi më serios që bëhet, është diskutimi për buxhetin. Po ja, lekë të zotin e sopra, ato lekë. Është diskutimi më serios edhe në çdo familje, vetëm në një shtetë. Buxheti, si do përdoren parat, asë si fjallë këtu. Këtu vjeli në ratë ata. Kur kalosh shpejt. Do e kalojmë të mbrojtja, tha, se që ato bëjmë mbrojtën se morën vesh. Po su morën vesh asë gjithë, do kalojmë tu, do e kalojmë aty, po se si do kalojmë. Ikin tu, ikin atje se ku do veni, nuk kuptuam gjë. Më realisht, shumë gjëra këtu, po të vëshre, për shumë, një moment tjetër është momenti ku Rama po fletë për sjellje në Shëngjin, për të ndihmu italianët, dhe për këtë nuk po merret vesh asnjë shpjegim. As kush s'flet këtu. Ne diskutojmë. A mund të futemi ke ky diskutim tash me gjë? Jo, ne futemi nëse doni, po ne nuk dim, unë nuk di gjë. As nuk kam informacion. Kemi të qartë se Rama nuk po jep asnjë shpjegim. Sepse dhe Rama e bën kështu, e nxjerr ca, pastaj të la prit, po ne vjen ti të vi prapë sot. Hajde se flasë. Zëri Dina, unë ndoqa edhe një koment që i kishte bërë zëri Amerikës, ndoqa edhe disa komente që i kishin bërë disa gazetar italian, në lidhur me këte. Por fillimisht e kam në Parim njëherë, fillimisht fare. Ky është një vendim që merë kryeministri i Shqipërisë me kryeministrin italiane. Pa pasur as një njoftim para pra. Ky është për mua gabimi numër një, sepse kryon dyshimin, më pësi kërëministri, nga shkojnë në Itali, e u taku me Melonin. Kur i ka pyet nga njëra atë vetët, se këtu është problemi. Por e kur i ka pyet nga njëra, se ka pyet nga njëra, po se ti pyeste, ja bëni malat, e to është i more sot dyshoj, po e se ka pyet nga njëra. Kërëmina është ara që fillon kryon detatin, që në iherë mund tjetë kriti i pablepshëm. E pare, e dyta. Po ju gjojmë, zëtë i reso. Kjo është okej, zëtë i reso. A, okej, është figurë. Po ju gjojmë, kesh nga që ju thate dyta dhe ne po prisim që t'ju gjojnim. Kur që e dyta? Mësë ndaj, edhe një që tjetër. A, të ikën zëri, zëtë i reso, të ikën zëri ku shanë ramën. Regjimi. E dyta, e këto marveshjet që bëjmë neve, me gjithë se Italia është një shtetë i bashkimit evropian,
Por dhe marveshja që bëm atëhere me, nuk e bëri, e filloj Saliu e maroj Edi, që u bërë për prurje në iranianve në Shqipëri. Që, do thuj, janë akte, si mi kjo është, nga ana humanitare, kjo që po bëjmë me italianët është një akt humanitar, po ta kjo e kështu. Edhe ajo që kemi bërë me ato iranianët, po që përfituan, kush ka qenë përfitimi ekonomik që majmë neve iranianët? Këte nuk e di asë njëri, sepse qeveria nuk e ka bërë asë njëherë këte evidente, do më thënë. Por ama qëfar patëm, vitin e kaluar, ose gjatë këti viti, kur qenë fillim vitit... U bëm target! Jo, vetëm që u prishëm marrëdhënie diplomatike me Iranin, por neve patëm një sulm nga hakerët iranian në sistem tona të kompjuterike. Do më thënë, nga ky veprim që ne kemi bërë më parë, që patëm? Patëm një shqetësim i cili që shumë i rëndë. Ashtë më tepër, Shqipëria një vënd i vogël. Pse duhet të krijoj incidente me vendet të tjera, me Iranin? Jo pse do të kemi frikë nga Iranin, nuk e kam aty problemi. Po pse, kjo është amama, është dhe me thënë që kur ti s'ke asë një problem, t'ja hapësh vetës probleme. Kështu e gjykoj edhe këte unë. Jo në fazën e parë, po diskutoj ato emigrantë që do vitë të shqyrtohen në Shqipëri për të futë në Itali, në qovë se nuk pranohen nga emigracion italian, ku do të shkojnë të njërës? Ku do lëhizin të njërës? E para kjo. Do e përdori Shqipërin për trampolin, do ikim prapë. Do ve në Florë. Atër do në kryojnë, atër do në kryojnë shqetsime tjera neve, sepse neve do të ashtu fqie, do në thonë mëre, ato që ju pëmbani të ashtu, po në kalojnë kufirin Maqzi, po kalojnë kufirin Macedoni, e në Greqie, ku di unë njërën e tjetër. Pësërë t'i hapësh probleme vetës. E dyta, këto njërës do rrinë në tokën shqiptare në një jurisdiksionin italian. Këtu ka një, më duket mu ka një kontradikt juridike. Unë këshu e gjykojnë, nuk jam në i specialist i jurisdiksionit europian. Por vetë fakti, dhe më thënë, të kryon disa, ta shti shumë njërës bire më bëra, shikoj edhe ato, edhe në Facebook njërëzit, ne duhet jemi humanitar, duhet kujtojmë se si na kanë dimur. Ore borgjet që kemi neve italisë janë pa fund, ta thajmë sinqerisht. Na kanë pritur edhe i kanë trajtu shqiptarët me të vërtet shumë mirë, është gjuna pankon. Por ama, nuk është kjo analogjie problemit. Neve italianë, bujrum, po vinë Shqipëri, po jetojnë ashtë bukur pensionistat italianë Shqipëri, sepse Shqipëria në krahasim Italinë është më e lirë për pensionet që marrin ata. O, shumë mirë, jemi të kënaqër që e shtojmë miqësinë me italianët. Kurse ky problem më duket pak si, jo, më zënë tjetra, pse mos të bësh evident, ose pse mos të tregoheshim për para këto, dhe më thënë, tratativa, vetëm në qovë se Edi pas ka qenë kështu, më thënë, ka shku kotë në dati, edhe Meloni është lutë aman të ma bësh këte, edhe Edi ka pranua. Vetëm këshu mund të justifikosh këte gjë. Për një moment, pasaj, ta zëmë për një moment, me gjëse me votat e socializa i mund të kalojnë në parlament, Po që se, unë nuk e di nga anë kushtetuse, kjo do të kërkoj një votim të thjesht, apo një votim me 2/3. Po mund të kërkoj edhe një votim këshu me tym të bardhë, si sot, si dit. Edhe kalon edhe jo. Shjo, kjo është problemi, se ne bëjmë edhe humor, se me drejt, por kjo është problemi mungesës opozitës. Pastaj, çdo gjë kalon pa një debat. Mësë ndaj edhe një gjithë se rutina. Edhe ato deklarime që bëri opozita, nuk kërën se ashtu, jo do të akthejsh që prim dhe bëhet, kështu, nuk edhe ato nuk se bëjmë në një debat i cilit jeti argument. Zotinë, së partia demokratike ishte kërkuar komision për të pasqyruar më saktë se qëfar është kjo marrëveshje që kanë nënshkruar. Si pas konventave nërkontare që janë të emigracionit, prandaj, nuk duhen bërë, unë jam i këti mendimi, gjëra me ngutje asë njëherë nuk duhen bërë, gjëra duhen studuar,
të shikojmë kush janë të mira dhe të kjet, të bëhen të njohura njerëzve, edhe specialistëve, edhe neve kemi specialistë në këto fusha, edhe të vendoset se çfarë do bëhet. Mu më kujtohet atëherë u bë luftë e madhe, edhe Bilem nuk e pranuan që për mendimin tim, unë e kam quajtur gabuar, shkatrimin e armëve të Sirisë, që ajo s'kishte asë njerëz do vinin atje, përfitimi material do ishte shumë i madhë. Ato mund të shkatroshim fare mirë atje në Sazan, si që shkatrun në atë ishullin e me zdojo. Edhe për që di sa përfitim ekonomik do kështë e pas Shqipëria. O, do në bëtë, kështu e do në bëtë. A se do i këshin vjetë në zotë i reso? Ko që do të i vjetë me? I këshin dorë Amerikanë. Jo, jo, them po t'ja u linde dorë Shqiptarve, se nuk po them Amerikanët. Ne nuk bërtasim kur kurumi i vëzjarin metalurgjikut. Ne bërtasim... Po, atje u mbytel Basani, atje asë njeri kontrolon asë bë. Me do të një, unë nuk e di si lejojnë, të ta them sinqerisht, si lejojnë ke vëndi i skrapit të depozitohen materialet rëzikme. Shkojnë maqinat e shkatruara në skrap me bateri, atje me materialet tjera, plastike, me ku di unë, edhe diqet, morën zjarë. Ati është një katastrofë, katastrofë edisore, po askush nuk fletë. Kjo është shumë e çuditshme. Ja, për këtë duhet jetë opozita. Opozita nuk e ka mendje në të mërdje, opozita ka halë në Saliu, që mos hymë burë, se po hyri Saliu në burë, prishet opozita. Kësu thonë ata, hyri Saliu në burë, nuk ka opozit më Shqipëria. Sikur Saliu është opozita Shqipëris vetën. Ajde, mëndje, ajde. Gjithësësi ju më ndoni që përsa i përket spakut, nuk ka këthim pas, ma. Nuk është shohu i rrallës. Shqipëria do ishte, do t'i kështë ardhur fundi. Si që pëj vinte për pak. Po të kishte, tamam, po të kishte këthim pas për spakun, Shqipëri si vinte fundi, sepse vërtet, valet e ikjeve do kishin më të mbaruar. U them të mbyllim këtu, këtë emision, ku prekëm... Sërëndina, desha i qikës se ka qëherë që të them për punë në Kosovës. Të lërav opozita? Ja, dhe tjetër për Kosovën do të trasë vetë, Zotë Ireso. Zotë Ireso, për Kosovën, ja, dhe tjetër e keme mua intervjistën. Shumir, e ka marë normalit, ja, dhe tjetër Kosovën, por ndërkohë, sot që flasim, në forumin e paqes në Paris, është Kurti dhe Rama, janë të dy atje, dhe do të kene dhe takime me Macronin. Kam për shtypjen, do të ketë lajme nga sot, lajme të tjera, lajme... A i takim është për tjetër qëllim, po duket Macroni, do të, nga kjo rast i këti takimin, duket do mi thënë disa fjallë, si Edit dhe si Albinit. Po unë mendoj që më te për fjallë duhet për thot Edit, sepse mu më duket mardhënit e Shqipëris me Kosovën, për i prish Edi dhe jo Albini. Zotë Macronit ju bëvën shumë për kush dhe i prish e kush e... Zotë Ireso, mos i tregot gjitha tani se do bash javën tjetër intervjis me mua. Macronit, Zërudina, Macronit ketë punët mirë me Serbin, po me tjerët zdo me atita i pëlleret qëtot. Dhe kështu që me Ermalin, do të diskutojmë këte javën tjetër, mos i tregojmë publikut për mendimet e tua, javën tjetër do diskutoni me mua për çështjen e Kosovës. Faleminderit, do të rrezo faleminderit. Ka ndryshuar një gjë aty te Karigja mbas jush. Ka ndryshuar një gjë, nuk e di një astërk, ka ardhë nga Tirana, nuk e di se çfarë, shof një gjë ndryshe. Te Karigja. Shikon një astërk, unë që është shkruajtur pas. Po. Po nuk... Nuk duke nga aty. Se bësha ka. Jo, po flasim për një astëk që ke të Karigja, Zotë Ireso. Themi ke ndryshime të ka jo dhoma ku jep intervjistën. Faleminderit. Ishim bashkë, Zotë Ireso, live nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, me Ermalin gjithashtu, ja vëstia të rju dhe dy flisti për Kosovën, dërka që në presin javë interesante. Kinezët, kur duan të të mallkojnë, thonë paç një vit interesant, ose paç një jetë interesante, për thënë plot me ngjarje, në kjo nuk është gjë e mirë. Po, tek ne ishte kryuar shumë monotoni.
sundohet vith, sundohet vrit. Kështu që ne kemi nevojë për këtë ngjarje interesante, të cilat kanë të bëjnë me ndryshimet në jetën e njerëzve që kanë drejtuar Shqipërinë, në mandej në ndryshime në drejtimin e Shqipërisë, në ndryshimin e politikës së Shqipërisë. Gjërat po ndryshojnë. Shumë ngadalë, shumë vonë për jetën e njeriu, por normal për jetën e një kombi, më në fund. Thuaj edhe dritare po ndryshon. Dritare. Thuaj ndryshon, bëni subscribe dhe të Rudina. Ja, që mirë është ta kuptosh. Ja, të mërshme. Që kam këtë hares për gjërat e mija, vërtet? Që është kjo? Kjo është fatale? Se di, ja. Se di, ja, të mërë. Subscribe Dritare Televizion, që mbushi 100.000 sa jush, dikush ta mjafta numerove, po ne gëzohemi kur ju shtoheni, sepse të regon që është tuar jehona një zëri, zëri të dritares. Tek Rudina Gjunga jemi 30.000. 200.000 këto ko bëhemi me dyja kanalet, edhe sa më shumë të shtohemi, aq më shumë shtohet jehona e emisioneve që bëhemi, të cilat i kushtohen Shqipërisë. Shqipërinë që të mungon, Shqipërisë që të mungon atje ku je, apo Shqipëria që është këtu, pjesësilës jeti. Faleminderit.